Shumë interes ka zgjuar jo vetëm tek dursagët, por edhe tek turistët e huaj që ndodheshin rastësisht në qytetin ton, eklipsi i diellit. Ndonë se ishte i pjesëshëm dhe nuk ishte imagjin që dhuroi ngjarja astronomike 11 gushtit të vitit 1999. Përsëri fenomene të tilla janë të mirë pritura dhe zgjojnë kureshjen e gjithë secilit, pavarësisht moshës. Me syze shumë të errta, maska saldimi, copë zagrafish apo pelikula filmash të vjetër, qytetarët e pan këtë ngjarje të pazakontë. Kjo është një ndjesi shumë e bukur, edhe na bën të çuditemi gjithë. Kaq. Keni parë eklips tjetër më parë të 99-të, se mbani mend? Jo, se mban, kam qenë edhe i vogël, edhe nuk e mbaj mend, kurse tani e pam shumë mirë dhe ishte gjë kënaqësi shumë e mirë. Je instalator me profesion. Po. Cila është ndjesia që jep eklipsi? Kjo e bukur, kjo e rrallë. Po, eclipsi nel 99, Maliman? Sì, abbiamo visto, sì, è stato molto emozionante. Mi ricordo quella del 99 e mi trovavo in Sardegna. E kemi parë eclipsin dhe ishte një emocion i madh. Mbaj mend mirë edhe eclipsin e vitit 1999. Atëherë ndodhesha në Sardegna. Të dyja këto eclipse më kanë magjepsur. No. Costa Smeralda. Costa Smeralda. È sempre un'emozione vedere l'eclissi ed è sempre una cosa molto gradita, anche se alla fine ci sono sempre gli astri che comandano sul destino di tutti noi. Është gjithmonë emocionuese të shohësh eklipsin e diellit, një diçka që të jep kënaqësi edhe për faktin se janë gjithmonë yjet ato që komandojnë fatet tona. Eklipsi diellor u pa në shumicën e Europës, në Shqipëri ai nisi në orën 9:40 minuta dhe kulmi i tij ishte në orën 10:42 minuta, kur hëna arriti në pikën maksimale të mbulimit të diellit. Kësaj rastësie i shtohet edhe ngjarja e ekuinoksit të pranverës në datën 21 mars, një kombinim tepër i rrallë që ndodh një herë në 100.000 vjet.